Seanca plenare e kësaj të hënë nisi me debate mes deputetëve. Opozitarët kritikuan kalendarin e punimeve, por dhe shtyrjen e seancës së javës së kaluar. Kërkoj zonja kryetare, meqense pas keni hartuar ju programin, të planizoni se kur iniciativat e deputetëve është në interesin e qytetarëve që të miratohet ligji për kontrollin e investimeve në Shqipëri, që mos përqendrojnë investimet në 5 duar siç ka ndodhur gjatë tyre viteve që qeverisni ju. Janë gjithë iniciativa në i punës së kuvendit. Edhe sfundmi uroj t'ju ketë shijuar dreka atje në Athinë dhe t'ja ketë vletur që bllokuat punimet e kuvendit Shqipërisë, ndryshe nga sa kishte miratuar seanca plenare. Mund të mos ishte zhvilluar as kjo seancë sot, kështu që i bëj thirrje të gjithë deputetëve të marrin pjesë në komisione dhe të jenë pjesëmarrës, sa i takon pjesëmarrjes së Shqipërisë në Odesa, në Ukrainë, në samit organizuar nga presidenti Zelenski me pjesëmarrjen e krerëve të tjerë të shtetit të Europës juglindore. Mos keni asnjë merak se Shqipëria u përfaqësua në nivelin më të lartë dhe më të mirë të mundshëm. Zoti Bardhi, dhe këtë e them pa modesti fare. Kështu që vazhdoni më ndiqni në rrjetet sociale. Është shumë e turpshme dhe është tërësisht e papranueshme që spikeria e parlamentit ju thot deputetëve që ma dini për nder se unë po i bëj këto seanca. Dhe nuk është çështje humoresh se i teket spikeres të thot që unë e mbyll sot dhe e mbyll. Unë e hap dhe më thoni faleminderit dhe të duartrokasin deputetët. Turet tuaja turistike për të bërë një selfie këtu apo atje zonjë nuk mund ta bllokojnë kurrë agjendën e këtij parlamenti. I nderuar zoti Noka, e kuptoj shumë mirë që ju mungojnë fotografit, ju mungojnë selfit në për Europë e përtej oqeanit, po ky nuk është problemi ynë, se ne nuk shkojmë aty as për foto, kemi shanset shumëta për të bërë foto, ne shkojmë aty për të përfaqësuar Shqipërinë. I nderuar zotri, atë që ju pikërisht që thatë vetë e nxini ku të mundni në ato hapësira të vogla që ju kanë mbetur ndërkombëtarisht. Kritika për këtë situatë pati dhe deputetja demokrate Jorida Tabaku. Po ju bëj thirrje ju si kryetare e parlamentit që të merrni në dorë grupin e Partisë Socialiste, të ulen dhe të vinë të miratojnë se ka agjendë parlamenti. Sot zonja kryetare, për shembull, ne kishim në rend dite për diskutuar raportin e Këshillit Kombëtar të Integrimit, që është gati atje. Ju nuk e futët për diskutuar në rendin e ditës. Sot ne në rendin e ditës mund të kishim diskutuar për raportin e Parlamentit Evropian, i cili kaloi në Komisionin e Jashtëm. Përsëri nuk është futur në rendin e ditës. Ka nevojë parlamenti që të ketë debat. Unë e kuptoj që grupi parlamentar i Partisë Socialiste nuk do jetë këtu shtator, po ky nuk është halli jon, ky është halli juaj. Tirana u bë sërish qendër e diplomacisë rajonale, duke mirëpritur krerë të shteteve dhe përfaqësues të lartë nga 13 vende pjesëmarrëse në ministerialin për mbylljes të procesit të bashkëpunimit në Europën juglindore. Me moton formosojmë të ardhmen tonë europiane, Shqipëria përmbylli me sukses presidencën e saj të këtij procesi për periudhën korrik 2024-qershor 2025. Në fjalën e tij hapse ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani theksoi rolin aktiv të Shqipërisë në nxitjen e bashkëpunimit rajonal dhe në përshpejtimin e integrimit europian. Me hapjen e 4 grup kapitujve të negociatave, Shqipëria është në rrugën e dur dhe tërësisht e përkushtuar për të avancuar procesin drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Objektivi ynë është ambicios, por i arritshëm, të hapim të gjithë grup kapitujt deri në fund të vitit 2025 dhe të përmbyllim negociatat deri në fund të vitit 2027, po punojmë me vendosmëri që Shqipëria të jetë gati për antarësim të plot para fundit të kësaj dekade. SECP përfshin 13 vende pjesëmarrëse: Shqipërinë, Bosnjë-Hercegovinë, Bullgarinë, Kroacinë, Greqinë, Maqedoninë e Veriut, Moldavinë, Malinezi, Rumaninë, Serbinë, Sloveninë, Kosovën dhe Turqinë. Si platformë iniciuar nga vetë vendet e rajonit, SECP mbetet një mekanizëm i rëndësishëm për forcimin e bashkëpunimit, zgjidhjen e sfidave të përbashkëta dhe përgatitjen për integrim të plot në strukturat europiane dhe euroatlantike. Ish kryeministri Sali Berisha nuk u paraqit këtë të hënë në SPAK në zbatim të masës së sigurisë detyrim paraqitje. Shkak për këtë është bërë një gjendje gripale që ish kryeministri po kalon. Për këtë ka qenë avokati Ledjo Nuara, i cili u paraqit në SPAK për të dorëzuar justifikimin e ish kryeministrit, i cili po gjykohet për privatizimin e ish kompleksit Partizani.
Ndërkohë strukturat kishin njoftuar më herët antarët e tyre për paraqitjen e Berishës, i cili pritej të mbante edhe një fjalë të zakonshme jashtë ambienteve të SPAK. Vlen të theksohet se më 30 qershor në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të mbahet seanca e parë e gjyqit ku krahas Berishës i pandehur është edhe dhëndri i tij, Jamarbër Maltezi dhe 3 të tjerë. Elca Ulliri, kryesuese dhe Bib Ndreca e Rudina Palloj janë treshja e gjyqtarëve që do të gjykojnë dosjen Partizani. Pritet një gjyq i gjatë me dëshmitar dhe paraqitje provash, pasi asnjë prej të pandehurve nuk ka kërkuar gjykim të shkurtuar. Berisha akuzohet se duke përdorur pushtetin, kishte favorizuar dhëndrin e tij në çështjen Partizani, akuzë që është mohuar vazhdimisht. Veç përpjekjeve për rivlerësim të votave, kandidati i koalicionit Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, Aulon Kalaja, vijon përballjet në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Së fundmi Kalaja ka ankimuar në GKO vendimin e prokurorisë së posaçme antikorrupsion për mos fillimin e hetimeve, sa i përket kallëzimit të tij, lidhur me vendimin e qeverisë për të falur gjobat përpara zgjedhjeve. Sipas Kalas, ky është një vendim i kundërligjshëm. Kandidati i PD u paraqit në gjykatën e posaçme antikorrupsion teksa ankimimi i tij pritet të regjistrohet në shkallën e parë të gjyqësorit, ku më pas do të hidhet shorti elektronik për të caktuar gjyqtarin që do të shqyrtojë kërkesën e tij. Kalaja depozitoi kallëzim në SPAK në 27 maj të këtij viti, pasi sipas tij vendimi i qeverisë ndikoi në mënyrë të drejtpërdrejtë në zgjedhje. Vendimi i qeverisë parashikonte shfuqizimin e të gjitha masave administrative të paekzekutuara që janë vendosur gjatë periudhës 1 janar 2015 deri më 30 nëntor 2024. Për këtë vendim kanë reaguar dhe ish kryeministri Berisha dhe kupola drejtuese e PD, të cilët e kanë radhitur si një nga shkeljet me të cilat janë ballafaquar dhe po ashtu e kanë bërë pjesë të dosjes për kancelarit perëndimore për farsën elektorale. Policia e Vlorës arrestoi drejtuesin e gomones që përplasi turistin gjerman në plazhin e Gjipes. Krenar Velaj u vendos në akuzë për veprën penale plagosje e rënë me dashje. Aksidenti ndodhi rreth orës 13:40. Turisti ishte duke notuar jashtë perimetrit të sigurisë, kur u godit nga mjeti lundrues që drejtohej nga i riu, i cili më pas i dha vendimën e parë dhe njoftoi autoritetet për ngjarjen. Turisti gjerman u godit në shpatull dhe në këmbë. Top News siguroi videon pak minuta pas incidentit. I plagosuri u transportua në spitalin e Himarës dhe më pas me helikopter drejt atij të traumës në Tiranë, ku po merr ndihmë mjekësore. Incidenti tregon edhe një herë se mos respektimi i masave të sigurisë po kthehet në burim aksidentësh në ujë. Ndërkohë në plazhin e Durrësit gjatë këtyre ditëve të qershorit humbi jetën një turist dhe u plagos një tjetër pasi lëvizën me jet ski të papajisur me leje drejtimi. Autoritetet përsërisin dhe një herë mesazhin për të gjithë pushuesit që të shmangin zonat e lëvizjes së mjeteve lundruese. Një turist belg 21 vjeç ka mbetur i plagosur pas një aksidenti me jet ski në det në zonën e shkëmbit të Kavajës. I riu ndodhet jashtë rrezikut për jetën, por ka pësuar dëmtime dhe goditje në kokë gjatë rënies nga motori i ujit. Më njëherë pas incidentit të 21 vjeçarit në det, ka qenë pronari i subjektit që jepte jet ski me qira, Skerdilajt Xhametaj, i cili ka ndërhyrë për t'i dhënë ndihmën e parë. Ai është nisur me një tjetër mjet lundrues drejt vendit të ngjarjes, ku kanë qenë të plagosur nga uji. Më pas turisti u transportua fillimisht në spitalin rajonal të Durrësit, për t'u dërguar më pas në spitalin e traumës në Tiranë. Ndërkohë 51 vjeçari Xhametaj është arrestuar për veprat penale shkelja rregullave të mbrojtjes në punë dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Nga hetimet rezultojnë se 51 vjeçari, i cili ka dhënë me qira mjeti lundrues jet ski turistit, ndonse ai nuk plotësonte rregullat. Turisti nuk ishte patent për këtë kategori mjetesh lundruese, por kjo nuk e frenoi 51 vjeçarin që jepte me qira, po ashtu ai dha dëshmi të rreme gjatë marrjes në pyetje për rastin. Në fillim të qershorit, një 34 vjeçar britanik humbi jetën pas rrëzimit në det në të njëjtën zonë të plazhit të Durrësit, teksa po bënte manovra me jet ski bashkë me shoqen e tij. Gjykata e Tiranës dënoi me burgim të përjetshëm Darian Bellin dhe Kristaj Leçin për vrasjen e ish-drejtorit të policisë së Vlorës, Artan Cuku. Vrasja e ish-kryekomisarit ndodhi në vitin 2017 në rrugën e Kosovarëve, ndërsa Darian Belli u arrestua në Greqi në vitin 2018 si organizator dhe financues i krimit. Mikel Shallari, i cili u arrestua vetëm pak ditë pas krimit, si personi që kreu vrasjen, vendosi të bashkëpunojë me prokurorin duke treguar marrëveshjen e bërë me Jan Bellin
për krimin. Shallari u dënua me vetëm 10 vite burg për shkak se ai kishte përfituar statusin e bashkëpunëtorit të prokurorisë. Motivi i vrasjes ishte arrestimi që ish kryekomisari Cuku i kishte bërë porositësit Bledar Jambelli në vitin 2012, të akuzuar për vrasjen e Armando Delajt, po në atë vit për të cilin Jambelli u lirua 2 vite më pas në gjykata, madje mori dhe mbi 500.000 lekë dëmshpërblim nga shteti për ditët e burgut. Një vrasje brenda familjes është shënuar mbrëmjen e së shtunës në Tolentino të Italisë. Një shtetase shqiptare, Gentiana Kopili, 45 vjeç, u qëllua për vdekje me thik nga ish bashkëshorti i saj, Nikolaç Hudhra, 55 vjeç, banues në zonën e Perugjas. Sipas hetimeve, Nikolaç Hudhra, pasi kishte kaluar ditën me djalin e tij, 21 vjeç, ishte nisur me një skutër për të mos vënë re nga ish bashkëshortja e tij dhe ishte drejtuar drejt qendrës së fshatit, ku ndodhi dhe vrasja. 45 vjeçaria punonte si kujdestare, ndërsa ishte duke folur në telefon në momentin kur u sulmua. Sipas mediave italiane, Hudhra e qelloi me thik rreth 10 herë me një te rreth 30 cm të gjatë, të cilën e kishte fshehur nën rrobat e punës. E gjithë skena u filmua nga disa dëshmitar përmes banesave përreth, ndërsa 55 vjeçari pas aktit të rënd ul në një stol pranë trupit të viktimës dhe qëndroi pa lëvizur. Pasi kreu vrasjen, mësojtësi u tha dëshmitarve se ajo ishte gjëja që duhet të bënte dhe se tashmë mund të telefononin policin. Gjatë marrjes në pyetje, ai rrëfeu krimin dhe tha se kishte planifikuar ta vriste ish bashkëshorten për të liruar fëmijët e tij. Madje ai tha se ish bashkëshortja donte të helmonte fëmijët dhe atë. Hudhra pranoi se ishte përpjekur ta vriste edhe më parë. Në makinën e tij u gjetën edhe thika të tjera. Prokuroria ka ngritur akuzën për vrasje të paramenduar, ndërsa hetuesit po vlerësojnë nëse do të kërkohet edhe një ekspertizë psikiatrike për autorin e krimit. Operacioni policor Koordinata vijon në qarkun e Shkodrës me qëllim parandalimin, evidentimin dhe goditjen e rasteve të kultivimit të bimëve narkotike, si rezultati kontrolleve në të gjithë territorin nga toka dhe ajri. Shërbimet e Drejtorisë Vendore të Policisë Shkodër dhe komisariateve në varësi të saj kanë zbuluar dhe asgjësuar gjithsej 1408 bimë të dyshuara narkotike kanabis sativa. Në fshatin Gomsiqe të Velipojës, gjatë ndërhyrjes së policisë u kap në flagrancë dhe u arrestua një shtetas i dyshuar si kultivuesi 130 bimëve narkotike, të cilat u asgjësuan me anë të djegjes, ndërsa në njësinë administrative Temal në Vaun e Dejës u gjetën dhe u asgjësuan 1278 bimë kanabis sativa. Vijon puna për identifikimin dhe arrestimin e autorëve të kultivimit në këtë zonë. Operacioni Koordinata vazhdon me intensitet për të siguruar rendin dhe parandalimin e veprimtarive të paligjshme në territorin e qarkut Shkodër. Një shtetas është arrestuar nga forcat shqiponja në Vlorë pasi është kapur duke shitur disa doza kanabis në zona të ndryshme të qytetit, pas kontrolleve të cilat synojnë parandalimin dhe goditjen e veprimtarive kriminale. Të riut janë gjetur 60 doza me lëndë narkotike të llojit kanabis sativa. 21 vjeçari dyshohet se merri me shpërndarjen e dozave të kanabisit në zona të ndryshme të qytetit. Pas përfundimit të veprimeve procedurale, specialistët për hetimin e narkotikëve në Drejtorinë Vendore të Policisë Vlorë arrestuan këtë shtetas i cili akuzohet për veprën penale, prodhimi dhe shitja e narkotikëve. Sa kaq në kuadër të operacionit Koordinata, u vu në pranga një 59 vjeçar në Fier, i cili u kap duke u kujdesur për bimët narkotike që kishte kultivuar në afërsi të përrojit të fshatit ku banonte, ndërsa droga bëhet me dije se është sekuestruar dhe asgjësuar nëpërmjet djegjes. Një tjetër kroqer luksoze u ankërua këtë të hënë në portin e Durrësit. Emerald Azzurra u ndal në kalatën numër 5 duke shënuar kështu vizitën e saj të parë në portin më të madh të vendit. Mjeti lundrues i gjatë 110 metra është një super jaht modern me pronësi australiane, ndërtuar në vitin 2022, me 83 pasagjerë dhe 75 antar ekuipazhi në bord. Kroqera do të qëndrojë në Durrës deri në orën 19 përpara se të vijojë lundrimi drejt Brindizit, Itali. Gjatë kësaj kohe turistët do të vizitojnë qytetin bregdetar të Durrësit, si dhe qendrën historike të Krujës, ku do të njihen me trashëgimin kulturor dhe atraksione turistike të zonës. Pas mbërritjes në Durrës, kroqera ka ndaluar për disa orë në portin e Sarandës, në jug të vendit. Normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë nuk duhet të ndodhë pa përmbushjen e obligimeve nga ana e Beogradit.
ka deklaruar kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti, i pyetur lidhur me zotimin e presidentit amerikan Donald Trump për të riangazhuar në dialogun Kosovë-Serbi dhe për të shtyrë përpara procesin e normalizimit, kreu i qeverisë tha se Serbia po shkel marrëveshjen bazike. Ne kemi një marrëveshje bazike me Serbinë, e cila po shkelet nga Serbia dhe natyrisht që për të normalizuar marrëdhëniet midis dy vendeve tona është e domosdoshme që ata pikë së pari t'ua dorëzojnë autoriteteve të shtetit ton, Milan Radojqićin, kryekriminalin i cili na e vrau rrështerin policor, herojin e Kosovës Afrim Bunjaku, më pastaj të pranojnë të nënshkruajnë marrëveshjen bazike me aneksin e zbatimit e njëkohësisht edhe të tërheqin atë letrën nga dhjetori i vitit 2023, kur ish kryeministri Brnabić pa të thënë që nuk respekton integritetin territorial të Kosovës. Ai shtoi se beson në mundësinë e normalizimit, por se Trysnia duhet të jetë mbi Beogradin. Unë besoj që normalizimi është i mundur. Trysnia duhet të jetë mbi Beogradin dhe gjithmonë e mirëpresim rolin e SBA-s, të cilët paraqesin realatin ton kryesor, partnerin e pazëvendësueshëm dhe mikun special në 3 fusha kryesore. E para mbrojtja, e dyta është diplomacia dhe e treta zhvillimi, tha Kurti. Ajo që konsiderohet si masakra më e madhe e bërë ndaj popullatës civile në Kosovë, njohur me emrin e fshatit në të cilin u ekzekutuan 377 burrat, tashmë ka nisur të gjykohet në departamentin special në gjykatën themelore të Prishtinës. Këtë të hënë nisi në këtë gjykatë seanca fillestare ndaj 53 të akuzuarve për masakrën e Mejës, të cilët ndodhen në Arati. Si dyshuar dhe akuzuar kryesor për këtë masakër është ish shefi i departamentit për siguri në komandën e korpusit të Prishtinës, Momir Stojanović, i cili ka qenë edhe drejtori i Agjencisë Ushtarake dhe të Sigurimit të Serbisë. 53 të dyshuarit, mes të cilëve dhe Stojanović, akuzohen nga Prokuroria Speciale për krime lufte kundër popullsisë civile, duke vrarë mbi 370 civil shqiptar. Prokuroria Speciale e Kosovës, në dhjetor të vitit 2023, ngriti akt akuzën për masakrën e Mejës, por që më pas u plotësua në prill të vitit 2024. Masakra e Mejës u regjistrua më 27 prill 1999 në fshatin Meja, afër qytetit të Gjakovës, gjatë luftës së Kosovës. Burrat u nxorën nga kolonat e refugjatëve në një pikë kontrolli në Mejë dhe familjet e tyre u urdhëruan që të vazhdojnë udhën për në Shqipëri. Burrat dhe djemt u ndanë në kolona, pastaj u ekzekutuan, teksa është arritur të gjendet vetëm një numër i vogël i trupave të pajet. Pjesa tjetër është ende e zhdukur. Dyshimet për këtë është se mund të jenë vënë në kamion dhe të jenë transportuar në Serbi, ku janë varrosur në varreza masive, ose janë ndjekur për të zhdukur gjurmët. Veti dyshuari kryesor, Momir Stojanović, është shprehur se masakra ishte planifikuar më herët dhe misioni i saj ishte të neutralizonte elementet terroriste në zonë. Ambasada amerikane në Tel Aviv ka pësuar dëmtime pasi një raket iraniane ra pranë ndërtesës së saj në orët e para të së hënës, ambasadori i SBA-s në Izrael. Izraeli dhe Irani shkëmbyen sulme për të 4-ën ditë radhazi të hënën, pasi Izraeli nisi sulmet e tij parandaluese në vendet bërthamore, raketore dhe ushtarake të Iranit vonë të njëjtën. Ambasadori Mike Huckabee shkroi në X se asnjë personel amerikan nuk u lëndua në incident, por shtoi se zyrat dhe konsullata e ambasadës amerikane do të mbeten të mbyllura të hënën. Presidenti Donald Trump, gjatë mandatit të tij të parë në detyrë, hapi ambasadën amerikane në Jeruzalem dhe njohu qytetin e kontestuar dhe të ndarë si kryeqytet izraelit. Dega e Tel Avivit ka mbetur funksionale. Departamenti i shtetit i SBA-s tha të shtunën se anëtarët e familjeve dhe personeli i zgjedhur jo emigranti i qeverisë amerikane duhej të largoheshin nga vendi, ndërsa të gjithë të tjerë do të strehohen deri në një njoftim të mëtejshëm. Zyrat e Jeruzalemit dhe Tel Avivit do të mbeten të hapura, tha departamenti i shtetit në ato kohë. SBA tërhoqi një pjesë të stafit të tyre nga e gjithë lindja e mesme, përfshirë ambasadën në Irak, përpara sulmeve të Izraelit në fund të javës së kaluar. Autoritetet izraelite raportuan herët të hënën se raketat iraniane kishin rënë pranë zonës bregdetare përreth Tel Avivit, duke shkaktuar dëme në prona dhe infrastrukturë. Media shtetërore iraniane raportoi të hënën se Teherani lëshoi qindra raketa drejt objektivave strategjike dhe të ndjeshme në Tel Aviv dhe Haifa, duke filluar pak para orës 5 të mëngjesit, sipas orës lokale.
Raketat iraniane goditën Tel Avivin në Izrael dhe qytetin port të Haifës para agimit të SH-s duke vrarë të paktën 8 persona dhe duke shkatruar shtëpi, çka bëri që ministri i mbrojtjes së Izraelit të paralajmërojë se banorët e Teheranit do të paguajnë çmimin shumë shpejt. Viktimat e fundit në Izrael të raportuara nga shërbimet kombëtare të emergjencës së Izraelit e çuan numrin e të vdekurve në 23 që nga e premtja. Sulmet izraelite në Iran kanë vrarë ndërkohë të paktën 224 persona që nga e premtja, tha Ministria e Shëndetësisë së vendit. Të paktën 100 persona u plagosën në Izrael në sulmin gjatë natës, pjesë e një vale sulmesh nga Teherani, në hakmarrje për sulmet e Izraelit që synojnë programet e raketave bërthamore dhe balistike të armikut të betuar. Operacionet e kërkim shpëtimit nisën në Haifa, ku rreth 30 persona u plagosën, thanë autoritetet e emergjencave, ndërsa 10 ekipe të ndihmës së parë nxituan drejt zonave të sulmit. Zjarre u pan në një termocentral pranë portit, raportuan mediat. Pamjet video treguan disa raketa mbi Tel Aviv dhe shpërthime mund të dëgjoheshin atje dhe mbi Jeruzalem. Disa ndërtesa banimi në një lagje me popullsi të dëndur të Tel Avivit u shkatëruan në një sulm që theu xhamat e dritareve të hoteleve dhe shtëpive të tjera përreth, vetëm disa qindra metra larg nga selia e ambasadës amerikane në qytet. Ambasadori amerikan tha se ndërtesa pësoi dëme të vogla, por nuk pati lëndime në personel. Numri të vdekurve në Iran ka arritur në të paktën 224, me 90% të viktimave të raportuara që janë civil, tha një zëdhënës i Ministrisë Iraniane të Shëndetësisë. Të gjitha viktimat në Izrael po ashtu kanë qenë civil sipas autoriteteve izraelite. Diktatori arrogant i Teheranit është bërë një vrasës frikacak që synon frontin civil në Izrael për të penguar forcat mbrojtëse të vendit të vazhdojnë sulmin që po shkatërron aftësitë e tij, tha ministri izraelit i mbrojtjes Israel Katz në një deklaratë. Ai paralajmëroi se do të jenë banorët e Teheranit ata që do të paguajnë çmimin dhe se kjo do të ndodhë shpejt. Ushtria izraelite tha ndërkohë të hënën në mëngjes se kishte goditur përsëri qendrat e komandos që i përkisnin gardës revolucionare dhe ushtrisë së Iranit. Udhëheqësi suprem i Iranit Ali Khamenei u vendos në një bunker nëntoksor në Lavizan, në verilindjet të Teheranit, disa orë pasi Izraeli nisi sulmet e tij ndaj Teheranit, thanë dy burime të informuara brenda Iranit për mediat vendase. Të gjithë anëtarët e familjes së Khameneit, përfshirë djalin e tij Mojtaba, janë me të, thanë burimet. Sipas burimeve, gjatë operacioneve të mëparshme kundër Izraelit, familja e udhëheqësit suprem u çua po ashtu në bunker. Në atë kohë, Mojtaba ishte pranë tij, por dy djemtë e tjerë, Masud dhe Mostafa, nuk ishin me të. Sulmi i parë drejt për drejt i Iranit mbi Izrael, operacioni Premtimi i Vërtet 1, u zhvillua më 13 prill 2024 dhe përfshinte mbi 300 raketa dhe dron që synonin instalimet ushtarake. Sulmi ishte një hakmarrje për vrasjen e 2 generalëve iranian në Damask. Operacioni Premtimi i Vërtet 2 pasoi më 1 tetor 2024 me afërsisht 200 raketa të drejtuara mbi objektivat ushtarake izraelite në përgjigje të vrasjes së udhëheqësve militant të lidhur me Iranin, përfshirë ish-kreun e Hezbollahut, Hassan Nasrallah. Të dielën Izraeli shënjestroi qytetin e Mashhadit, i cili ndodhet 2300 kilometra larg shtetit hebraik, për të parën herë. Një burim diplomatik në lindjen e mesme tha se sulmi ajror izraelit në Mashhad ishte një paralajmërim për udhëheqësin suprem të Iranit, se ai nuk është i sigurt askund. Burimi diplomatik shtoi se Izraeli mund ta kishte eliminuar Khamenein që natën e parë të operacionit, por qeveria izraelite zgjodhi ta mbante gjallë atë për t'i dhënë një shans të fundit për të vendosur për çmontimin e plot të programit të pasurimit të uraniumit të Republikës Islamike. Presidenti Amerikan Donald Trump i kishte dhënë Khameneit një afat 2 mujor për të rënë dakord për heqjen dorë nga pasurimi i uraniumit. Megjithatë, udhëheqësi suprem injoroi paralajmërimet e tij dhe të Izraelit. Me fillimin e sulmeve ajrore të Izraelit, kjo mundësi është ofruar përsëri, këtë herë me qëllimin që ai të vlerësojë realisht aftësinë ushtarake të Izraelit e të urdhërojë çmontimin e programit të pasurimit, thanë burimet. Presidenti Donald Trump kundërshtoi një plan izraelit për të vrarë udhëheqësin suprem të Iranit, Ayatollahun Ali Khamenei, sipas dy burimeve mes valve të vazhdueshme të sulmeve mes Izraelit dhe Iranit, ndërkohë që presidenti amerikan po e bën të qartë publikisht dhe privatisht se preferon të mbajë Shtetet e Bashkuara jashtë konfliktit për momentin. Gjatë fundjavës një zyrtar i lartë amerikan i tha CNN se izraelitët kishin një mundësi për të vrarë udhëheqësin suprem të Iranit. SBA-ti komunikuan Izraelit se Trump e kundërshtonte këtë plan, tha zyrtari i lartë, dhe plani nuk u ekzekutua. Trump është i prirur të ulë tensionet,
po tregohet i kujdesshëm se mos ngec në një luftë tjetër në lindjen e mesme dhe shumë i orientuar ndaj ndryshimit të politikës së partisë së tij. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha të dielën në mëngjes se ka shumë raporte të rreme për biseda që nuk kanë ndodhur kurrë dhe unë nuk do të hyj në këtë kur u pyet për raportet për planin. Një zëdhënës i Netanyahu tha për CNN se raportet se Trump po hedh poshtë planin izraelit janë të rreme. Edhe pse konflikti po përshkallëzohet, zyrtarët e administratës e kanë bërë të qartë se janë të hapur për të vazhduar bisedimet bërthamore me Iranin, duke shpresuar se pavarësisht shanseve të pamundura, ata mund të shpëtojnë zgjedhjen paqësore. Burimet të njohura me çështjen thonë se Izraeli ka folur me SBA-n për mundësinë e rritjes së nivelit të përfshirjes së saj, megjithse një zyrtar izraelit paralajmëroi se këto biseda nuk kanë përfshirë ende diskutime praktike mbi detajet më të imta. Ndërsa Trump shpreson të shmangë një konflikt të zgjatur që mund të destabilizojë më tej lindjen e mesme, disa në administratën e tij pranojnë se ndihma ushtarake amerikane mund të ndihmojë Izraelin të arrijë objektivat e tij më shpejt, thonë burimet. Ne nuk jemi të përfshirë. Është e mundur të përfshihemi, por nuk jemi të përfshirë në këtë moment, tha Trump për ABC News të dielën. Izraeli dhe Irani po vazhdojnë sulmet ndaj njëri tjetrit, ndërsa udhëheqësit e grupit të 7 shteteve më të industrializuara në botë janë mbledhur në Kanada për një samit ku pritet të diskutohet për luftimet dhe mënyra se si të ndalohet përshkallëzimi i mëtejshëm i konfliktit dhe lufta në Ukrainë. Do të jetë në agjendën e takimit 3 ditor të udhëheqësve të Britanisë, Kanadas, Francës, Gjermanisë, Italisë, Japonisë dhe Shteteve të Bashkuara, i cili po mbahet në Kananaskis të Kanadas. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky pritet të marrë pjesë edhe gjatë qëndrimit të tij atje. Takohet edhe me presidentin amerikan Donald Trump, para se të nisej nga Washingtoni drejt Kanadas më 15 qershor. Trump u pyet se çfarë hapash po ndërmerr për të ulur tensionet në konfliktin mes Izraelit dhe Iranit. Shpresoj që të ketë një marrëveshje, tha ai. Mendoj se është koha për një marrëveshje. Trump ka lëvduar ofensivën e Izraelit, ndërkaq ka paralajmëruar Teheranin që të mos ndërmarrë sulme ndaj objekteve amerikane. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, gjatë një bisede telefonike me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu të dielën, tha po ashtu se diplomacia është rruga më e mirë drejt zgjidhjes. Duke folur në një konferencë të G7-s, von der Leyen pajsoi për dhunën e re Iranin, duke përmendur gjetjet e bëra publike javën e kaluar nga Agjencia Ndërkombëtare për Energji Bërthamore, që tregonin se Irani nuk po i përmbajë obligimeve të tij. Në këtë kontekst, Izraeli ka të drejtë të mbrojë veten. Irani është burimi kryesor i paqëndrueshmërisë rajonale, tha von der Leyen. Ajo theksoi se në samitin e G7-s duhet të diskutohet për krizën me Iranin, por edhe për Ukrainën, e cila po sulmohet me dronët që Teherani ja ka shitur Rusisë. Një avion Boeing 787-8 Dreamliner i Air India me destinacion New Delhi u kthye në vendin e nisjes në Hong Kong, sipas paraprakje të hënën pasi piloti dyshohej për një problem teknik në ajër, tha një burim për agjencinë e lajmeve Reuters. Incidenti vjen disa ditë pasi një fluturim i Air Indias për në Londër, që përdorte të njëjtin lloj avioni Boeing, u rrëzua në qytetin perëndimor indian të Ahmedabadit, pak qaste pas ngritjes, duke vrarë 241 nga 242 personat që kishte në bord. Avioni Dreamliner që fluturonte për llogari të Air Indias nga Hong Kongu të hënën, tani po i nënshtrohet kontrolleve, tha burimi. Ai u kthye në aeroportin ndërkombëtar të Hong Kongut dhe kërkoi gatishmëri lokale rreth orës 13. Avioni ul në mënyrë të sigurt në pistë rreth orës 13:15 minuta, tha një zëdhënës i autoritetit të aeroportit Hong Kongut. Operacionet e aeroportit nuk u prekën, shtoi ai. Fluturimi AI-315 u nis nga Hong Kongu rreth orës 12:20 minuta dhe ul përsëri në të njëjtën pistë rreth 1 orë më vonë. Ai arriti në një lartësi prej 6700 metrash dhe më pas nisi të zbriste. Avioni ishte prodhuar 7 vite më parë. Boeing dhe Air India nuk kanë bërë ende komente mbi fluturimin Hong Kong-New Delhi. Aksidenti i javës së kaluar ka shfaqur një sfidë të re, si për Air Indian, e cila prej vitesh është përpjekur të rinovojë flotën e saj, ashtu edhe për Boeing, që po përpiqet të rindërtojë besimin e publikut pas një sër krizash sigurie dhe prodhimi. Një fluturim i EasyJet i nisur nga Kipro për në Mbretërinë e Bashkuar është detyruar të bëjë një ulje emergjence pasi pasagerët nuhatën tym në bord. Avioni kishte si destinacion aeroportin e Bristolit, por u detyrua të devijojë papritur për në Turqi të shtunën në mbrëmje. EasyJet konfirmoi se ekuipazhi kishte hasur një problem teknik gjatë fluturimit, që shkaktoi një ertymi. Avioni Airbus A320 ishte nisur nga Paphos
dhe po fluturonte në rreth 11.000 metra lartësi kur një alarm tymi u aktivizua. Piloti u detyrua të bënte një ulje emergjence në një aeroport në Izmir vetëm 1 orë e 20 minuta pasi u nis nga Qipro. Në një deklarat nga EasyJet thuhej: "Mund të konfirmojmë se fluturimi EZY 2902 nga Pafos për në Bristol u devijua në Izmir për shkak të një problemi teknik që rezultoi në erë tymi në bord. Avioni ul në mënyrë të sigurt në Izmir dhe u prit nga shërbimet e emergjencës vetëm si një masë rutinë dhe paraprake. Të gjithë pasagjerët zbritën normalisht në terminal dhe ju ofrua akomodim në hotel dhe ushqim. Pasagjerët do të vazhdojnë për në Bristol me një avion zëvendësues më vonë gjatë ditës. Siguria e klientëve dhe ekuipazhit tonë është përparësia më e lartë e EasyJet dhe EasyJet operon flotën e saj të avionëve në përputhje të rrept me të gjitha udhëzimet, thuaj në deklaratë.